أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار تبانشم كجامي واجدم me mësimet dhe porositë që i marim nga libri Riyadu Salihin të Imam Nawawiut rahimullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për t'ia ndriçuar besimtarit të rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Jemi në kapitullin e bindjes dhe mbështetjes në Allahun subhanahu wa ta'ala. Në hadithin e 80 apo në hadithin e 7 të këtij kapitulli, كو إمام نبي رحمه الله تعالى ثوت عن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا فلان إذا أويت إلى فراشك فقل اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت فإنك إن مت من ليلتك مت على الفطرة وإن أصبحت أصبت خيرا. متفق عليه. وفي رواية في صحيحين عن البراء قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة ثم اضطجع على شقك الأيمن وقل، وذكر نحوه، ثم قال واجعلهن آخر ما تقول. ثوت إمام النبي رحمه الله تعالى ترسمتهم غا أبو عمارة براء بن عازب رضي الله عنهما إتلي ثوت بيغامير صلى الله عليه وسلم كثون O njeri, kur të bish në shtrat, thuaj, Allahu im, ti ta dërzova nefsin tim, shpiritin tim, ka ti e ktheva ftyrën teme, ty ta dërzova çështjen teme, në ty umshtet shpina jeme, me dëshirë dhe frikë prej teje, sepse s'ka strehim dhe shpëtim prej teje për veset e te. I besova libri që ti e ke zbrit dhe nebiut që ti e ke dërgu. Kush e thot këtë lutje dhe vdes në atë mbromje, vdes në islam, e nëse gëdhin në mëgjes, fiton një mirësi të madhe. Në transmitimin tjetër, thot Beraja, më tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur shkojsh me flet, merr abdes sikur se merr abdes për namaz, pastaj shtriu në krahun e gjatë dhe thuj këtë lutje që e përmendëm dhe tha në fund, le të jetë kjo lutje e fundit e jote që e bën gjatë asaj nate. Pra ky hadith është dhikr prej dhikrave që duhet muslimani t'i bën kur shtrihet me flet. Dhe alhamdulillah, për ata që e kanë librin mbroja e muslimanit, e ka këtë dhikr aty, së bashku me dhikr tjera që duhet me i bo njeriu kur bie me fletë në gjumë. Dikush ka me thonë në hoqë, po shumëbe po bohen, cilin me thonë për para, cilin me mësu për para. Wallahi, indëgjësha e fëmijët dje dhe i ditë dhe kalume, fëmija, 5 vjeqar, 6 vjeqar, 7 vjeqar, i ka mësu shumë qështje, shumë emra, shumë slogane, edhe kuptimin e tyre, pa pas nevoj për to. Për shkak se sot, i imponohen vazhdimisht në për pankarta dhe plakata të ndryshme, të vënduar në për skepet e rrugëve, gjithka. Edhe ati imponohet fëmija, i din
do me thonjën e shumë shkurtesave. Çka do me thonë rëja, çka do me thonë dëja, çka do me thonë bëja, çka do me thonë ija, çka do me thonë shëja, çka do me... Krejtë me i dinë. Fmi. Kur vjede puna të feja, do më mëstasi për në të mëjtë. Kur vjede puna të feja, të gjera që kemi nevojë për to dhe ato neve në sjellin të mira në dynjo dhe në ahiret, aty qalojme dhe aty themi shumë po bohën. Ande nuk është shumë, muslimoni është mirë që ti mëson këto lutje, kur të bije në gjumë, ti thotë së bashku me lutje tjera, për të fitu mirësi dhe bereqet. Kjo hadith është shumë i qartë se çka fiton. Do nëse vdes atë mbrëmje duke e thonë këtë dhikër, vdes në islam, me iman të plot. E kush qohen sabasi nas, që sot Allahu dhe Gjellal në ka dhonë i mërë dhe në ka këthi shpirtin prapë në trup dhe kemi ardhë në gjami, në jep të mira. Në jep të mira. E tash, kush për neve ka marrë këtë mirën në kësaj ditë sot? Edhe kush e ka thonë, mbrom këtë dhikër prej dhikreve të gjumit që ne i ka mësu për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Fatkesisht, dhe thot, në kësit teste, shumica e besimtarve fetar të devotshëm që falen, binë, pse se nuk japin rëndësi këtyre gjërave edhe pse rëndësia e tyre është e madhe. Në këtë hadith janë përmend disa terme që nëse ndalemi vetëm në sqarimin e tyre, ka një domethënie të madhe. Dorëzimi i shpirtit Allahu dhul gjelal. Do thot, ja bën njeriu shpirtëve të nështruar madhisë Allahut, për të respektuar vendimin e Allahut, duke qenë i kënaqur me përcaktimin e Allahut. Nështrim, dorëzim, respekt dhe i kënaqur me caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj, të gjitha çështjet tona duhet ja lëmë në dorë Allahut dhul gjelal. Të ajtë kërkojmë strehimin dhe prej ti të kërkojmë shpëtimin. Jo prej njerëzve. Dhe kjo është për çështjeve elementare të besimit islam. Që për të gjitha problemet që i kemi si njerëz, të kërkojmë zgjidhjen të Allahut dhul gjelal, jo tek njerëzit. Sot të gjithë ofrojnë oferta dhe platforma, të cilat ndoshta dje ka qenë të kundërtat i kanë ofru. Sot ofrojnë të kundërtat, nesër Allahu e din kumrin, mirë po platforma Allahut, oferta Allahut është një dhe e nuk ndryshon, pi para 1400 viteve, edhe sot dhe nuk ka me ndryshu me lejen dhe ndihme në aldejnë dhe kiametit. Andaj, nuk duhet me arru Allahun dhul gjelal dhe nuk duhet me arru premtimet e Allahut, se ato 100% realizohet, a premtimet e njerëzve, si të përfundojnë zgjedhjet i merë era, harohen edhe mo nuk i shef kurkon. Pastaj, ftyra që të regon orientimin dhe drejtimin tanë, ka je nisë me shku, se ti këtë nisë që ka me shku, nisë me ftyrë për paras, nisë me shmin, me esë. Kjo ftyrë që të tregon orientimin e jetës, ka e ki orientu? Ka kibla Allahu dhul gjelal, ka Allahu subhanahu wa ta'ala, apo ka dikush tjetër përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, dhe të drejtohem ty o Zot, i kënaqur me ty dhe më mjafton ti. S'kam nevoj për askën tjetër përveç teje. Ty o Allah ti dorëzoj çështjet e mia të jetës. Domethën të mbështetem në të gjitha çështjet ty o Zot, edhe kjo është domethën pjesa e asaj që themi na, flasim për bindjen dhe mbështetjen në Allahun subhanahu wa taala. Pastaj e përmend kurizin, shpinën. Edhe thot o Allah tek ti e mbështes shpinën teme, se njëri ku ka nevoj më mështetët, u mështet me shpinë për muri, u mështeta në filonin, u mështeta në këtë premtim dhe filoni dhe premtimi, ato mund edhe me të rathuti, më ndonë si je mështetë fort, a më dërë që shumë botë kanë kjo, a më kush mështetët të Allahu, kush e mështetë shpinëve të Allahu, a e shmështetë në gjë që
sigurisht ka me majt atë në kom dhe ka me qu tek rezultati që ai e synon. Me dëshirë dhe frikë, domthonë me dëshirë në duke shpresuar shpërblimin për Allahut dhe duke u frikuar nga dënimi Allahu subhanahu wa taala. Pasi që nuk ka shpëtim dhe strehim, nuk ka ku mbështetemi na, nuk ka ku ikim prej ndëshkimit të Allahut, përveç se falja dhe mëshira e Allahut. Ku më ikti? Ku shkosh? Nëse ik prej këtij vendit edhe shkon më një vend të largë, në Australi, vendi më i largë për ne, ndoshta ose në Zelandën e re. Përsëri është vendi i Allahut. Nëse i në tokë, përsëri është vendi i Allahut. Nëse shkon në qiell, përsëri është vendi i Allahut. Ku kimë shku? Andaj s'ka shpëtim dhe strehim askun përveç se te Allahu. Nëse i ik për dënimi ti kimë shku te rahmeti i tij. Dhe kjo është elhamdulillah, duhet më që pjesë përbërëse e besimit dhe jetës e besimtarit. Pastaj i besova librit që e ke zbrit, do më Kur'ani, pse se kret zbritit e librat me hershëm i ka vërtetue edhe i ka kompletu. Andesht fundi i kret shpaljeve dhe nebijut që e ke dërgu. Interesant është në këtë pjesë, me përmend një çështje, se Beraj ibn Azib radiallahu anhu kur e mëson këtë lutje, kur thot amantu bi kitabi bi kitabika alladhi anzalt, thot wa bi rasulika alladhi arsalt, ndron vetëm pak nebi pejgamberi sa mi tha thuj wa nabiyaka alladhi arsalt, dhe nebiun që e ke dërguar. Beraja tha dhe rasulin që e ke dërguar. Dallimi a është i madh? Nuk është dallimi i madh, se në kuptim fetar nebi edhe rasul janë dërguar te Allahu. Njëni është e ka obligim që fejnë me e kumtu kretë njërzimit dhe ka ardhë me dispozitat të reja, tjetëri e ka do më thonë me dispozitat me shëriatin e pengamerit më pashëm vazhdojnë punën në popullin e vetë. Si kurse për shemull Musa dhe Haruni. Musa e sem ka qenë rësul, se Allah i ka shpal ati ligje dhe dispozita, Haruni ka qenë nëbi, i cili ka punu me ligjet dhe dispozitat e Musa a.s. E tani, ky dallim është shumë i vogël. Edhe ky ndryshim që e bën Ibrahim ibn Azib radhiyallahu anhu nuk ndryshon kuptim. Mirë po, e mësoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që muslimani duhet me qenë preciz në ndjekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ta thot dhikrin ashtu siç e ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe pe këtu hit e marrin vesh se të gjitha dhikrat që mundohen t'i bëjnë njerëzit të shpikura, për shembull, thotë dikush thuj 1000 herë salavate. Kemë fituar që kështu kaç e ka xhona. I themi, a e ka thonë këtë pejgamberi sepse ka thonë? E po. Na themi 1000 herë salavate, 10000 herë zë kanë nevojë, ama nuk themi se kushtot 1000 herë apo 10000 herë fiton këtë sevap, pse se ka thonë pejgamberi alayhis salam. Ose në dhikr që nuk është për dhikrave që i ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Andaj ulemat kanë shkruar të libra ku i kanë përmbledhur dhikrat e pejgamberit alayhis salam. Ka shkujt për shemull Imam Ibn Suniju Amel Iljov Vëlejle, dhikr i ditës dhe natës. Pastaj ka shkujt Imam Neveviu Rahimullahu Tala Edhkaru Kitabul Edhkar, libin bi lutjet apo dhikrat. Pastaj ka shkujt Ibn Tejmija El Kelimu Tajib, fjala e bukur. Pastaj ka shkujt Imam Kaimi El Wabilu Sajib. Këtë edhe shumë libra tjerë ulemat janë mundu t'i përmledhin dhikret që i ka bo për nga meri sallallahu alajhi wasallam. Se mësë milon hapsir njëriut me bo dhikret me shpik vetë, pasi që edhe dhikri du të me qenë ashtu si që e ka bo për nga meri sallallahu alajhi wasallam. Thawa nebiju këllëdhi arselt, i besova dhe për nga meri që e ke dërguhe, në më thonë që është vule të gjithë për nga merve, kush vdes në këtë mbromje, vdes alel fetra, dhe më thonë në fejnë e shëndoshë dhe imanin e plotë. Pra, edhe letit kjo lutje e fundi që ti e thue në atë mbrëmje në shtratin tanë. Në më thonë, normalisht neve na mërzitë të se duesh me lezu surën mulk, për shemë, para se me fletë, dy ajit e fundit surës Bakara, edhe këtë lutje, dhe disa lutje tjere bëhon shumë, s'kimi vakt,
Pse se vaktin e merë televizori, vaktin e merë fëmijët, vaktin e merë. Ama është mirë që muslimani, kur t'i vënojnë gjumë fëmijët e vetë, mes tjera me lezu edhe këto dhikre, që me emsu vetët edhe fëmijët e vetë, që kur t'binë në filet, duhet me lezu surën mulk, dy ajtët e fundit surës Bakare, këtë lutja dhe dhikre tjera që janë të libim uroje e muslimani. Qka marim mësim për këtyre, për këti hadithit për nga mele sallallahu aleyhi vësallem? E para, është e pëlqyeshme që muslimani të amëson njerëzve të mirën dhe ti stimulon dhe motivon ata për të bëhë këtë mirë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e thiri Beran dhe amësoj këtë dhikër. Ky dhikër nuk është farz, por është vepër vullnetare, vepër e pëlqyeshme. Mirë, po na duhet me amësu muslimanëve edhe farzet edhe punët e mira. Të gjitha. Edhe ai sa të muje le të bëjë pitë mirave. Sikur se thash pak më herët, nëse dikush neve po na mëson shumë gjana të kota, shumë gjana që ndryshojnë me kalimin e kohës, shumë gjana që janë edhe gënjeshtra. Edhe na detyrimisht i ndëgjojmë dhe i mësojmë ato. Për shkak se të imponohen. Pse na mos mësojmë gjëra që kemi dobi për tyra dhe shpërblim për Allahut subhanahu wa taala. Dhe na për shembull, nëse kemi mësuar këtë dhikr, që e ka këtë vlerën e madhe, atëherë duhet me marr murojën e muslimanit me mësuar një herë për vete, pas edhe me mësuar edhe të tjerëve. Edhe kështu mi përhap, jo vetëm këtë gjë, por të gjitha gjërat që i mësojmë na, mi a thon edhe gruas, edhe fëmijët, edhe djalit, edhe vajzës, edhe koqshis, edhe kolegut. Shkon në punë, shkon në qarqi, shkon në dyqan. Ej, sot e kemi mësuar një dhikr, a e dinë vetë këtë dhikr? Jo, po ç'është libri murojë muslimanit? Që këtë faqe edhe e mëson. Dukush ka më thonë, po që pa i zdi kur gjonë. Po anin të janisi për dikujtë. Le të jetë se bëpë që kjo, ti të jamësësh ati një të mirë. E dyta porosi që del nga kjo hadith dhe mësimi për nga mele sallallahu aleyhi vësallam. Se feja islame do të preokupohet me të gjitha çështjet e jetës së njerëzit dhe me gjëra që kanë të bëjnë me ahiretin e tij. Ndesh me zgjimin e ti, ndesh me gjumin e ti, ndesh me jetin e ti, ndesh me vdekin e ti. Dhe kjo lutje i përmbledh të gjitha ato. Me gjum edhe me zgjim. Me jet edhe me vdekje. Të gjitha i rumblakson në vetin e ti. Dhe kjo është përparësia e fesë islame. Para të gjitha feve e më slasin për këta filozofit e njerëzve që ne i kanë zirë. Që nëse e mbulon një boshlëk, natë dhe natë tjera i ka pa të mbulume. Apo fe tjera, nëse flasin për ahiret e harojnë dynjon, apo nëse flasin për dynjon e harojnë ahiretin. Fe islamit prej veqërive të vekta që i ka, është flet edhe për dynjon edhe për ahiret. Edhe për shpirtin edhe për trupin. Edhe për botën materiale edhe për botën metafizike jo materiale. Edhe për jetën edhe për vdekjen. Dhe e bën këtë sintezë që nuk mund të gjejmë asë kënë tjetër përveç se në fejnë islame. Dhe, po, të mos kishtë e vlerë tjetër fejnë islame përveç se saj, do t'i mjafton të. Mi përhamdullë Allahu që, kjo fejnë ka shumë veqori dhe shumë vlera, që fatë kërësisht na nuk i dim dhe nëse debatojmë me një jo musliman, nuk dim ka t'ja nisim për t'a bindë atë në përparsin e fejnë islame që e ka para gjërave tjera. Tre, primësimeve, që i nxjerrim nga ky hadith, është se feja islame është fe e natyrës së shëndosh të njerëzit. Do të natyra e njerëzit përputhet 100% me porositë islame. Merë një njeri, largohet prej civilizimeve, që e në gjungull, mos ketë kontakt me kunë një farë civilizimi, dhe me kunë një farë, do më thonë, orientimi, apo mendimi, apo filozofie, dhe ofreja fejnë islame. A i me automatizëm ka me e thith, ka me morë. Pse? Se natyre ti e pastër përpudhët 100% me porosit e fejtë islame. Edhe këta në eksperimenti që filozofët i kanë bo në kalumen, edhe, dhe thot, filozofia e Robinson Crusoe, dhe më thonë që përdoret në filozofinë përëndimore, është kopjim i asaj që i kanë bo filozofët musliman, si kurse është Ibn Tufejli, në librin e tij Hay ibn Yaqdhan, i gjallë i birit të zgjuarit,
që e ka përmend një teori të ngjashme, edhe pastaj këta jo muslimanët e kanë marrë dhe e kanë bërë teori, domethënë të vetën. Se njeriu nëse lihet në xhungull, pa kur një ndikimi dhe i ofrohet Islami me automatizëm e thith, apo nëse edhe si ofrohet Islami me automatizëm ka marrë në konstatim dhe konkluz se duhet të besu Allahun një vetëm dhe askën tjetër përveç tij subhanahu wa taala. Pra është Islami fe e natyrshmërisë. Dhe për këtë ka një pjesë e madhe e perëndimorëve kur e hulumtojnë të vërtetën vinë në pranimin e Islamit. Pse se Islami përputhet me atë që e kërkon natyra e shëndosh e njerëzit. Prej mësimeve dhe porosive që i marrim e katërta është kur të shkojmë kulbi me fletë, është sunet dhe është vepër e mirë që merr në krahun e djathtë me fletë. Jo në shpinë, e jo në krahun e majtë, edhe jo në barkë. Mirë, me fletë shpinë a banë, banë. Me fletë krahun e majtë a banë, banë. Me fletë barkë a banë, nuk banë. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në xhamiti një ditë për ditëve e shef njëri për ashabëve duke fletë në barkë. Edhe thotë, a doni ta shefni gjumin e ati që Allah është i dhënë me të, ka thonë është që kjo. Andaj, nuk ban me fletë njëri në barkë. Po shpinë edhe krahun e majtë ban, ama mas mjetë është krahun e gjatë. Dhe imamim Kaimi, rahimullahu ta'ala, në librin e tij, medicina profetike, tregon dobit që i fiton njëri, dobit shëndetësore, që i fiton njëri duke fletë në krahun e gjatë. Në që ka themi, e kemi zamet me fletë në krahun e gjatë. Edhe është interesant se zemra është në mes, mirë po anon ka e majta. Edhe thot Ibn Kaimi rahimullahu ta'ala, kur e shëron këtë çështje, dhe kur njeriu flet në krahun e djathtë, puna e zemrës është më e lirë. Se nuk rëndon trupi jot në krahun e majtë, nëse flet për shkak të krahun e majtë. Edhe ta rëndon edhe zemrën. Kur flet në krahun e djathtë, zemra jote është pa ndonjë presion. Edhe puna e saj është më e lehtë, edhe gjumi bëhet pastaj më i lehtë. Edhe normalisht ata që kërhatin pastaj, që flet në krahun e djathtë, ma pa kërhatin ose nuk kërhatin, heqë se sa ata që flenë në shpinë. Ku shkojnë ata që kërhatin të mjeku më konsultu, që ka me bëthën, përësia e parë që ajapin është bësle në shpinë, se të në më dëngjatë të fletit e shpinë, pozicioni jëtë nuk të ndihmon me marë frimarje të letë. Edhe kjo të plus të vërtetonë se të flesh në krahun e djathtë është e dobishme për shëndetin dhe normalisht të gjitha mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të dobishme për besimtarin. Principet dhe porosive që i nxjerrim nga ky hadith i pejgamberit alaihi wasallam është që këtë dhikr kur të bëjmë dhikrin e mbrëmjes apo xhumit falni, ta bëjmë të fundit, se tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kjo lutja e fundit që ti e bën. E tash dikush ka thonë, o ta bëjmë që këtë bollë kam, se tjera të shumë po bëhen. Mirë po, kush i bën të gjitha, dhe alhamdulillah, ka musliman që mundon mi bën të gjitha. Se cili me imanin e vetë, se cili me takatin e vetë. Aje që i bën të gjitha, dhe ta bën këtë fundit, për dhikre dhe kjo është porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht tu ka urtësi, se jo rastisht pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i jep këto porosi, thot letet e fundit, pse, thot, kjo lutje, me këtë dorëzim të madhë Allahut, me këtë mbështetje të madhe në Allahun, me këtë pritje të shpëlimit të madh për Allahut, normalisht duhet të mëkon në fundit. Edhe sikur sa tha, kush vdes atë mbrëmje vdes në iman. Kush zgjohet sabah merr mirësinë e asaj dite. Dhe pra atë është letet e fundit që ti ketë këto fitime nga Allahu subhanahu wa taala. Porosia ose mësimi i gjashtë që del nga ky hadith i pejgamberit alayhis salam, se ehli iman besimtarët jelgjëune ila Allahi Teala fi gjemi ahwalim, në të gjitha rastet, në të gjitha momentet e jetës, i qka? I kthehen Allahut, i mbështeten Allahut, i drejtohen Allahut. Dhe kjo du të me qenë pjesë përbërse edukimit të vetës tonë dhe fëmijëve tonë. Në çdo gjë kërkoje për Allahut, mbështetje Allahut, drejtohu Allahut, leni njerëzit, mos e len Allahun. Haroj njerëzit, mos haro Allahun. Fatkesisht, neve sot ashtë shemi në materializu sa që për shumë që është këtë dyrt e njerëzve i trokasim, harojmë me e trokit dherën Allahut. A në këtë haroj, Allahun mos haroj.
Kejt derim şerif veç derin Allah të bësem qële. Edhe kime po hajrë bi idhni Allahi Teala. Edhe kjo është pjesë e imanit. Porosia e shtatë, që den nga kjo hadithi për pejgamberit a.s. është se besim, me këtë lutje, besimtari për çdo natë, e ripërtrin marrveshjen e ti me Allahun, marrveshjen e islamit dhe imanit, me fjalë edhe me vepër. Pse? Se ja dorëzon çështjet e ti të gjitha, Allahu subhanahu wa ta'ala. Marrveshje, ripërtitje marrveshjes për çdo mbrëmje. Edhe për një me, e ka kjo atë efektin e vetë pasaj në jetë, kur ti çdo mbrëmje, e bën këtë dhikr dhe e lidh për sëri këtë marrveshje me Allahum subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht porosia e fundit që den nga kjo hadith i pejgamberit alayhis salam, se muslimani duhet me marr abdes para se me ra me flet, që tjetë i pasër shpirtnisht me dhikr dhe fizikisht me abdes. Edhe normalisht që kjo është për porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa që njeriu që bie në gjum dhe gjatë mbrëmjes edhe ka marrëdhënie me bashkëshortën e vet, është e pëlqyeshme që me marr abdes nëse s'mund të lahet për një herë. Pse? Për me qenë domethën vazhdimisht me tentu besimtari me qenë i pastër me fizikisht edhe shpirtnisht me Allahun subhanuhu teala. Pra këto janë disa prej porosive dhe mësimeve që mund t'i marrim nga ky hadith, padyshim se ka edhe mësime dhe porosi tjera, mirëpo mjafton që na ta marrim kuptimin e këtij hadithit dhe ta themi në çdo mbrëmje kur bim në flet, kur bim në shtrat, kur bim në xhum, për me u afru te Allahu dhe me lidh këtë marrveshje të vazhdueshme me Allahun subhanahu teala. Elusim Allahun dhul jalal me bindje të fortë në Allahun dhe e mbështetje të vërtetë në te, dhe të jetojmë duke ripërtrirë vazhdimisht marrveshjet tona me te, për të fituar hajrin dhe bereqetin prej tij në dynjë dhe në ahiret. Zoti shpërblet. والله تعالى أعلم وصلى الله على محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين